Një aksion i KMT-s i mbështetur nga policia e shtetit synon çlirimin e hapësirave për gjatë aksesave kombëtare. Kjo pamje që është këtu, është i pamje që nuk i bën derë Shqipërisë. Pra, Shqipëria turistike, 2024 duhet jetë edhe e pastër, dhe pastër nuk kupton jo vetëm pastrimi gjitha mbedeve, po pastrimi dhe këtyre. Kjo gjëja këtu është për të shku për të shkri, metalurgjikë. Objekt kryesor i aksionit janë vend grumbullimet e mjeteve motorike e rimorkjove si dhe pjesëve të tyre të këmbimit, ose si që quen ndryshe varrezat e makinave, ndërsa faza e parë konsiston në heqen vullnetare nga pronarët. Kemi identifikuar këtë pik, subjekti zotria Muhammed Mali ushtron një aktivitet prej disa vitesh në tregtinë e automjeteve, si që shikoni dhe juve, kjo është një pik e cila përbën disa problematika të cilat përkojnë në planin e masave që kemi hartuar, është një pik e cila është një burim aksidentesh, ka mjete shumë të grumbulluara, hekurishte, mjete motorike, të cilat, si gjithë bizneset e tjera, duhet të formalizohen duke krijuar një standard të ri. Pronari i kësaj pike në Kashar, në autostradën Tiran-Durrës, ku ministri Brendshëm Tauland Balla i shoqëruar nga drejtori i përgjithshëm i KMT-s Ervin Hoxha, ndoqën nga afër aksionin, është bërë gati për largim vullnetar. Ja dhe kemi marrë njoftimin që do bëjmë këta dhe bilas kisha sjell dhe kamionin dhe i ngarku. I largonja, po. Ministri Balla e bëri të qartë detyrimin për të gjithë. Ka një ligj i cili detyron çdo biznes që të qëndrojë 1 kilometër larg rrugës kryesore dhe më ke se kaq pastaj vendosja e makinave në Karaxhat është edhe burim aksident. I KMT dhe policia e shtetit prej disa javësh kanë nisur një kontroll të plotë të gjithë territorit mbi bazën e një akti normativ për pastrimin e gjithë rrugëve të vendit dhe pikat doganore.